Temperatura e ftohta dhe ngrica do na shoqërojnë edhe për disa ditë. Kjo javë, sipas meteorologes Anira Gjoni, do të jetë më e ftohta për stinën e dimrit, ku pritet që termometri të shënoj minus 10 gradë Celsius në zonat malore. Për nesër presim që temperaturat të zbresin bregdet 1 grad dhe maksimalet 8 grad, në vëndet e ulta minus 3 dhe ato maksimale 8 grad, ndërsa në vëndet malore minimumi është minus 10 dhe maksimumi minus 4. Meteorologja Gjoni preu shpresat për banorët e Tiranës të cilët prisnin se këto temperaturat ulta mund të sillnin rreshtje dëbore. Është java më e ftohtë dhe e këtij sezoni, pra dhe e dimrit. Dy javët që vijnë presim që ne të kemi temperatura normale për stinën dhe jo nën zero. Në Korçë e Shkodër, rreshtjet e dëborës janë ndërprerë, por rrugët janë të kalueshme, por ende bëhet kriposje tyre dhe kërkohet që të përdoren gomat dimrore. Po punohet për kriposjen e tyre dhe për zgjerimin e trases me fjalë të gjensisë së rrugës. Por fal këtij të ftohti është bërë mundur që kamrat kurth të filmojnë kafshët e egra në zonën e Prespës, të cilat kanë dalë në teren për të kërkuar ushqim. Rrëqebulli, deri i egër dhe dhelpra e kuqe janë vetëm disa nga kafshët që janë filmuar nga kamrat e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura.